Spitali rajonal i Prizrenit sot në përfundim të këtij viti ka organizuar një përmbyllje viti ku me këtë rast edhe kanë dhënë shumë mirënjohje për punën dhe angazhimin që kanë bërë stafi i këtij spitali. Drejtuesi drejtori i këtij spitali, doktora Frimavde, në përfundim të vitit kalendarik ka folur për angazhimet maksimale që ka bërë ky spital bazuar në kushtet dhe rrethanat që ka kaluar Kosova. Ai me këtë rast ka shpjeguar se këtë vit ka pasur rreth 6000 operime e ka pasur vizita të ndryshme spitalore. Përmirësimi i cilësisë së shërbimeve shëndetësore, duke filluar nga vizitat ambulantore ku janë kryer 214.806 shërbime, më pastaj shërbimet diagnostike ku janë kryer 764.681 të këtilla dhe po kështu ka pasur 3.660 lindje, ka thënë ai. Totali i shërbimeve shëndetësore që është ofruar në vitin 2017 deri në dhjetor është 764.800, që i bie çdo i treti banor i rajonit që mbulon ky spital, ka qenë pjesë e shërbimeve në këtë spital. Pastaj kemi numrin e intervenimeve kirurgjike, janë diku 3.5308 intervenime kirurgjike. Dhe mos flasim për gamën e shërbimeve që është bërë në spital. Dhe më shqyrë, një rajon është. Ana dytë është të arriturat në sajet të përfundimit të asaj që është inicuar. Kemi përfunduar strategjin sektoriale për vitin 2017-2021. Dhe brenda kësaj strategjie ne do të realizojmë objektivat tona që janë të parapara në objektiva strategjike, në aktivitete strategjike, në intervenime strategjike. Dhe në fund ne kemi realizuar një vizitë në Sloveni. Dhe me datën 6 shkurt pretendojmë, presim të finalizojmë në shkrimin e marrëveshjes me spitalin e Celjes për binjakzim me dy spitaleve. Dhe kjo është fal projektit dokumente strategjike që kemi realizuar në vitin 2017. Por ajo që tashmë duhet të gëzoj ju vetëm banorët e Prizrenit, por edhe të rrethinës, është fakti se tashmë ky spital ka marrë 3 vendime shumë të rëndësishme për banorët dhe për shëndetin e këtyre banorëve. Fal menaxhmentit të spitalit, por edhe për krahas së shërbimit spitalor universitar të Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë, në veçanti ministrit Uran Ismaili, me kontributin e cilit është përmirësuar dukshëm furnizimi me bana dhe material shpenzues. Mesatarja e hospitalizimit është 4.6 persona në ditë, në total të shërbimit të ofruar arrin shifrën për 764.681 raste. Se spitali do të jetë spital me një përkushtim dhe me qendrim të veçantë deri në qendrën referente. Ju informoj shtetat e Prizrenit se janë miratu dy projekte kapitale. E para është projekti për ndërtimin e kardiologjisë invazive, që ka qenë ëndër për spitalet rajonale. Tani më është miratuar nga qeveria e Republikës së Kosovës, janë ndarë mjetet. Dhe presim që deri me datën 6 shkurt ne të dorëzojmë përfundimin e procedurave për fillimin e punimeve. Dhe e dyta është spitali për nana dhe fëmijë. Dhe ky ka qenë objektivi për kushtimin. Dhe realisht deri me datën 6 shkurt 2018 ne do të nisim me punimet sepse mjetet janë ndara. Procedurat do presin të përfundojnë në 2017. Por ajo që është përfundimi i gjithë punës sonë, që më them një rëmbëllaksim më shumë se ëndër, është se spitali jonë nga vitit 2018 do të njësë procedurat, edhe ashtu si që është me vendime në nivele shqeveritar, që spitali jonë të jetë qendrë klinike universitare. Pra do të jemi spitali i dytë universitar në nivel të Republikës së Kosovës. Edhe mendoj këto tri objektiva, të cilat në fillim kanë qenë objektiva ideore, ideologike, por tani më janë realitet i prekshëm. Edhe mendoj që kjo është arritura më e madhe që ka mund të bëhet për këtë periudhë kaq të shkurtër. Spitali rajonal në Prizren u tha se është ndër më ekspeditivet në Republikën e Kosovës.